po ministri ka thënë që në këtë situatë ku ndodhet vendi në këtë vështirësi ekonomike, në këtë krizë është e tepërt që pedagogët të ngrihen dhe të kërkojnë më shumë para nga qeveria, sepse uh, me ato para do të rriten rrogat e zerfiksëve, do të rriten pensionet, pra ka kategori të tjera që kanë më shumë nevojë për ndihmë ekonomike në këtë situatë se pedagogët. ë uh, Universiteti sot ka ardhur në një shkallë uh, universitet tona publike, kanë arritur në një stad saktuar ku uh, po sui posu investua seriosisht dhe posu kontrolua uh, a investim në njërë që tjetë efektiv, universitetet përshkojnë drejt, drejt një, një shurje. Pra, jemi në një situatë ku nuk investohet.